Falja e xhumas është obligim për çdo musliman i cili ka mundësinë ta falë xhuman. Dhe mos falja e xhumas është një tregues i rrezikshëm për imanin dhe për besimin e personit. Për këtë arsye edhe profeti Muhammed alayhisalatu sallam tha, do të ketë njerëz që do të shkojnë deri në lëndjen e tre xhumave radhazi, e Zotit do t'i ndëshkojë duke ju vullosur atyre zemrat. Pra gjë që tregon se lëndja e xhumas pa arsye, pra është rrezikshme. Është rrezikshme. Për këtë arsye kanë thënë, bie xhumaja nga femrat, pasi kanë për detyrë ato nëse prezantojnë shumë mirë që prezantojnë në mënyrë që përfitojnë. Bie obligimi i xhumas ndaj femrës, ndaj udhëtarit, ndaj njeriu të smur dhe ndaj robit. Ose përndryshe, të gjithë njerëzit obligohet që të përgjigjen thirrjes së ditës së xhumas. Normalisht që nuk është shenjë mirë, nuk është tregues i mirë, tre xhuma, po ai që e lën vazhdimisht do të thotë se e keqja është edhe më e madhe. Po ai që s'falet fare, po edhe xhuma nuk e fal fare, e keqja është edhe më e madhe. Pra ka njerëz për shkak që falin ditën e xhuma. Pra ka shumë kategorizime, por se lënia e xhumas vetë është një rrezik. Kjo është keqja më e vogël, si më thënë. Mirë po, as mos të falet. Edhe xhuman mos ta fal, kjo pastaj është katastrofë për sa i përket besimit. Megjithatë, ne duhet të jemi shumë të matur, shumë të cilëshëm me këta njerëz që t'i ofrojmë së pari tek xhumaja. Është gabim që këtyre njerëzve të flitet për 5 vakte të namazit. Sa të jo gradualisht. Ashtu, ju flitet për xhuman. Momentin që fillojnë të ambientohen me xhuman, atëherë kanë më të lehtë që të fillojnë edhe 5 kohët e namazit.